Na dhunon të gjithmonë, mu dhe fëmijët. Prej 5 vitesh bashkëshorti e dhunon të fizikisht dhe i bën të presion psikologjik, derisa tentoi ta vrasë me armë zjarri, momenti që ajo i tha stop. Pas denoncimit në polici, burri dhunshëm u arrestua, ndërsa sot, nana e tre fëmijëve, Tleva Guri, nga qyteti Mamurësit jeton tek prindrit e saj, por në varfëri ekstreme. Me vetëm 4500 lek në muaj ndihmë ekonomike, 26 vjeçare rrëfen se nuk mund të bëj asgjë. As rroba për fëmijën në shkollë nuk mund të siguroj, pa folur për ushqimin e përditshëm. Nëna e re apelon për të paktën një vend strehimi. Kam kërkuar ndihmë, nuk më kanë dhënë asnjë rrugë zgjidhje. Jo, në polici nuk e kam denoncuar. Pastaj ai ka ardhur këto. Më ka rrahur dhe unë e kam denoncuar. Më kanë lidhur një përkraje për 2500 lek. Dhe ndihmë tjetër më kanë thënë që nuk ju takon. Djali madh është në shkollë, por nuk kam rroba dhe mundësi për ta çuar në shkollë. Kërkoj ndihmë nga shteti, pasi edhe unë nuk kam ku të jetoj. Prindrit e mi nuk kanë mundësi të më mbajnë. Nëna e 26 vjeçares, Vera Murati, teksa rrëfen për vështirësitë që ka kaluar e bija për 5 vjet, shton se ka të pamundur që ta mbaj bashkë me tre fëmijët e vegjël. Ka 5 vjet se dhënohet nga burri. Kjo nuk më ka tregu fare, derisa ka shkuar gjenja që vajzën më ka nxjerr jashtë dhe më ka flet në shtëpi të vetmume, e vetme, natën para vitit 3. Ka morë qiftin me vra. Unë kërkenim nga shteti, unë asë një tardë nuk e kam. 26 vjeçaria e Tleva Guri ka qenë e martuar prej 8 vitesh në fshatin Shënëmri të Kurbinit, por dhuna në efektin alkoolit e bashkëshortit ja bëri të pamundur bashkjetesën. Aktualisht, ajo jeton në një dhëmë 7 metra katror tek prindrit në Mamurras. Në të njëjtin ambient, jetojnë dhe dy vëllezrit e saj me familjet.